të si qera që tërmeti fundit, ta abdilën që dhe shqita dhe, një po këta unë e kam pak me asho dhe, me të kështu. Shpinë, unë jam për mo kremër, kreministë. Ku ishe? Ta si ishe këtu të e vëllaj. Në... Këtu të Tiranë. Tiranë. Në Selitë. Në Selitë. Ishe të vëllaj. I kishe të gjitha dy një për mesa kunatën. Vëllaj shkoj për vizita dhe unë. Në godit e orë gjashtë, më thamë në ashtu, rëshkit e këshu. Edhe kjo unë lotë. Ka një pas një problem të vjetër atë kërë që kapsohet një dëmtim të mbi vendosur. Ka në vëbim një skanë, se është tani një skatë. Vetë mos më vetëm sa katë ka marë. Ti gjodha një, të kam marë mësysh. Po syri kej do plasi dhe ti do mdhjesh në këmë si qisha. Vetëm ti e mirë që faleminderit që më duhet të pozun ju. Mështë të gjithë të një. Jo, më jasë përdojnë, ti me një përdojnë. Jo, faleminderit.